të jashtëzakonshme. Qeverinë ka mbajtur Lulzim Basha. Bashkë me ju, bashkë me ju. Lulzim Basha ka mbajtur qeverinë. Patjetër, këtu bashkohemi, këtu bashkohemi. Ai ka thënë mos i një zgjedhës, ka vjedhë 24 mandate. Ka thënë do shkojmë në parlament. Ju pse shkuat? Ju pse shkuat? Unë shkoj atje për të ruajtur parlamentin. Pik. Nga kush? Po, nga disa soje, ti nëse se kupton mirë, disa soje që deshën të djegin parlamentin me datën 7 qershor. Çfarë thua? Dakor. Hajde ti, hajde. Të djegin parlamentin? Hajde përcëlloje herë tash. Unë do ta djeg parlamentin. Unë jam vandal. Pra, kujdes me mua. Këtu je avokati, këtu dolet e jotja. Shoku. Po jo përpara. Unë nuk jam vandal. Shoku mos më thuaj më se shoku. Jo vërtet se jemi shok bashkë. Nuk absolutisht nuk jam shok me ty, si ti jam shok me ty. Jo, patjetër, patjetër, ta kesh për nder ti je shok me mua ti. Unë të kem nder ti jam shok me ty. Po, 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 edhe të largojmë. Sa xha, je në Terezi? Jo, si ti në Terezi. Ti je në Terezi. Do kesh rënë një gocë sot. Prandaj që të thuash jam deputet në parlament. Dhe jo vetëm ti, po. Riur që i ke bërë 25 vite këti. Atë zonën e parë operative, kur ta zësh të ngoj, prap do zhjë do ngresh në këmë, që s'ka patur vetëm kriminel, edhe që banë kriminel që i pruen në rektu. Ai kriminel ka patur sa ka rrarë balistët atje, i ka prerë në besë. Kur të zësh të, zotri, zotri, e ke t'i gjuar Ismail Golëm në ti, e ke t'i gjuar, a ke t'i gjuar Ismail Golëm në potë pyës. Në zonën tënde t'i ka prerë në besë, në kardiq, zotri, e ke t'i gjuar Ismail Golëm në apo se ke t'i gjuar. Një herë një histori me përdhunim femrash me Ali Pashajnë dhe herës tjetër me vrasin e balistëve atje. Zotri, dëgjojmë çik mua. Por nuk vemi tek haremi i atyre pashallarëve të Tiranës, po kujdes sikur flet. Tashë një pashallar të Tiranës i merr keqën ti edhe me dietën e dëgjuar Ismail Golimin apo se ke dëgjuar. Edhe e ke patur 11 kryeministra nga Gjirokastra, nga vjen ti. Dakor. Dhe 11 dështime i ke. Dhe ai Golimi që ta dish ti kanë zer vetëm skenstar që një bota sot. Profesor doktor Bilal Golemin, Tirana jote vetëm vorbën me fasule ka zier. Nuk kam respekt edhe për profesoreshën Rushen Golemin, kujdesin, e kuptot që po thua. Kalon nga akuzat politike se si i zotit të përbalosh akuzën politike. Unë si jam i zotit të përbaloj ty. Si e fare, absolutisht. Unë jam me mandat deputetit i bëmë abet. Me mandat që ta falën, në? Si the? Ta falën. Mu më ka falën dikush. Ta falë. Unë kam nga gjaku i gjyshit ti me para. Jo, se kem nga gjaku i gjyshit, po ta kishe nga gjaku i gjyshit. Ora mos e kthen në personale. Po e ktheve ti unë. Ti e ktheve unë. Ti një sekond që ti e ktheve se ti ke thënë me kujtim gjuzin në parlament. Çat ka bër kujtim gjuzi ty? Në parlament ti bëre atë që ke tradhtuar, atë që na thoshë ku blihesh. Ka tradhtuar të djathtën që i bëre ju bre Paterice Edhiramës. Paterice Edhiramës. Po, Paterice Edhiramës. Atëre po them shprehjen e Ahmet Zogut, i cili thotë: më mirë një qeveri komuniste në Tiranë, se sa pa shtetë dhe pa qeveri fare. Mbaje të të rojë qeveria komuniste. Tani fole mirë.